Situata e krijuar sipasoi masave kufizuese nga COVID-19 ka ndikuar në të gjithë sektorët, pa ne shkaluar faktin që në Durrës kjo problematikë është e shoqëruar edhe me pasojat e tërmetit të fund nëntorit 2019. Ndalimi i aktiviteteve kulturore dhe artistike i ka penalizuar së tepërmi të gjithë ata që operojnë në këtë fushë. Muzikanti, por njëkohësisht edhe pjesëmarrësi i koncertit në karantinë Alban Kamenica, thot për Adrianet që duhet të ketë një mbështetje edhe për ta. Dëmi është i natyrshëm, për arsye se nuk është se ka krijuar dikush këtë dëm që na është krijuar neve. Domethënë e ka vendosur dikush që ne të na bëhet dëm. Kam përshtypjen që nuk është diçka që ka ndodhur vetëm këtu tek ne, por ka ndodhur në gjithë në mbar botën. Njoh shumë muzikantë që punojnë jashtë shtetit që dhe ato janë jashtëzakonisht të dëmtuar nga sa për këtë situatës. Dhe faktikisht është një e drejtë, është një virus. Është një smundje që po përhapet me është përhapur dhe po vazhdon akoma të ketë ritme. Është dëmtuar biznesi, është dëmtuar, janë dëmtuar restorantet. Problemi që ndron këtu që duhet të ketë një paketë, jo një paketë ndime në dëm të ekonomisë për ne muzikantët. Duhet të ketë një shikim për ne që jemi, domethënë, ne jemi argëtimi i qytetit, jemi argëtimi i popullatës. Kemi bërë një koncert jashtëzakonisht suksesshëm kur kemi qenë në karantinë, që kemi marrë falënderimet jashtëzakonisht të mëdha nga shumë qytetarë, dhe për ne është një stimul jashtëzakonisht i madh. Për mua nuk ka të paguar ajo falënderimi dhe ai urata e popullatës ndaj nesh. Megjithatë, mendimi im si muzikant dhe si antar i grupit të muzikantëve që kemi qenë në karantinë është që duhet të shikohet të paktën nga instancat e shtetit këtu në Durrës, nga bashkia, që jo të na jepet një ndihmë ekonomike, por sigurisht edhe një stimul moral për çfarë kemi bërë. Kemi bërë shumë dhe do bëjmë akoma më shumë nëse do na kërkohet. Dhe krijohet një çik vëmendje tek ne. Një periudhë e cila për të gjithë artistët është shoqëruar me vështirësi ekonomike që ata i kanë përballuar vetë. Vështirësia ekonomike për sa i përket punës tonë është jashtëzakonisht e madhe, pse ne jemi muzikantë që investojmë. Dhe investojmë në instrumenta, investojmë në kohë, investojmë në fizikë, në të gjitha. Më thënë, bredhim shumë për të krijuar diçka të bukur, që çdo aktiviteti joni të dali sa më i saktë, sa më i pastër dhe sa më i bukur. Pse se është në të mirën tonë, domethënë sa më shumë cilësi të nxjerrim atë që japim, aq më kërkesa kemi për punën që bëjmë. Si shumë shokët e mi që unë jam edhe këngëtar, jam edhe instrumentist, kemi investuar me kredi, pa kredi, me shoqëri, me miqësi familjare, kemi investuar në instrumenta. Dhe këto nuk na merren për bazë tash. Banka nuk do të di, domethënë se ti ke punë, s'ke punë, vjen koha kërkon llogarinë e saj. Jep atë. Megjithatë, nuk e di. Shpresojmë që ka shumë pyetje për ne muzikantët, që nuk kanë arritur të na japin një përgjigje. Pra gjithçka ju duhet ta përballoni vetë totalisht. Shteti shumë pak na ka ndihmuar për sa i përket. Unë nuk dua të shaj shtetin, se shteti është shtet, edhe faktikisht ka emergjenca më të mëdha se sa këto kërkesat tona që kemi ne muzikantët. Se ka njerëz që janë akoma jashtë shtëpive, ka njerëz akoma që presin të ndërtohet shtëpia, dhe është diçka më parsore. Kjo, pse neve presim, siç kemi pritur gjithmonë, do presim. Megjithatë, edhe gjatë kësaj periudhe, bashkëpunimet nuk kanë munguar, ndonë se kanë qenë më të pakta dhe të kushtëzuara nga situata e krijuar. Për aq sa na është lejuar, kemi pasur bashkëpunime, por më tepër kemi pasur bashkëpunime nga shtëpia, jo regjistrime, jo bashkëpunime këngësh. Me kemi bërë për punësinë tonë dhe për të qëndruar akoma në atë vrullin e jetës që kemi ne të lidhur me muzikën shumë. Por instrumentistin dhe këngëtarin Kamenica, pa argëtim nuk ka jetë, pasi nuk ka çmim më të madh se duar trokitjet e publikut. Pa argëtim nuk ka jetë. Edhe duhet të prekupohemi për jetën, që ne të vazhdojmë të bëjmë të gjën e bukur, që t'i japim atë ngjyrën, atë arenë, atë gëzimin njerëzve. Kështu që kjo ka lidhë edhe me vaksinën që duhet të dhe një zi dhe sa më shpejt se pune. Është jashtëzakonisht, u bë gati një vit që ne jemi
të ndrydhur për sa i përket asaj që duhet të bëjmë. Ne nuk mund të jetojmë dot pa atë që bëjmë. Arti për ne është shpresë, është jetë, është gjithçka. Si për gjithë ata që e dëgjojnë, po edhe ne që e bëjmë. Për ne nuk ka çmim më të madh ku na duhet të rketë auditori kur na ka marrë mallit të bëjmë një koncert. Nuk di.